i marrë në ngoj. Mbylleni më gojën se po ju qi Mbylleni racën edhe njërit edhe Ta tjetrit. shim racën e ty. Ikni perdhën e dikun O tjetër. vari kars burr, o kurv, O qifsha kozak, rap në o pjell. kozak, shaj edhe për mu vlla, se O ja shi rap ku i ka, ja shi racën më në pjell. Shaj edhe në emër tem, të lutem. Ja shi atë rap ku i ka. Ma karin ky burr vari kars, ça burri është? Nuk e uli nivelin, nuk e uli nivelin e gojës. Racën më në pjell. Me shatë Ndëgjove, ti shi të në rap të racë e fisë ça të kesh. Pjell Amin. rap shburr. Amin. Shifsha rap. E shë Ta çfarë shifsha burri. fisin pjell. Këshim po bleti, po ble këta lëpirsat e të shifsha rap. 60 Shifsha vjeç. motrën. Vjen në shatë me Ke rap. dashtu e blen, ke, ke, ke dashtu e shit ke vjolin, o pjell motre burr. O të shifsha rëp, se s'mblet do ti mu me lek. O të shifsha fisin. O Sami, e bë gati për pension o shok. O pjell rëp shburr, ke lek ti dhe po na ha karin, do na hash karin se ti shim rëp ty dhe lekëve tuja, pjell motre. O kozak. A ma bani ner. Por më vdekshin dy kalamajt, më vdekshin dy çunat, ka pren bes ke vjola metin ky pjell motre. Po mor po. E, a ma bani ner mu, pash zotën. Po, A, se unë ti e din, unë nuk shaj kurr. A ke Po qa me mundësi me shat pjell a rëp ke mundësi shburr. me më dhënë pak përgjigjen që na Po bën? vllai, kam për ta bë tatuazh, këtu te do muloj Jo, jo, kokainën, jepja- semi tu e jepja- shi mbyll Gucci. Jepja përgjigjen që na tha tash nesër, Po na shat. pjell rëp, shë burr së burr, ajo pjell motre burr. Po ja shi racën ku e ka rëp shimit. Po ikse se më tu marr me shat pjell motre, ai fam do. Ai është burr varikars, ai do vetëm fam, shkon shihet për audiencë edhe kaq. Mos ma ha kari se mos mbleu dot ai. Mu nuk ma futi dot karin. Sami, ngjë këtu, Mu nuk Sami, mblet dot ai pjell rëp shburr. Ai ai e ka motrën pastruese te Tarzani vllajt. Ke Viola Metin e ka fut në burg në Dubai, ky ja ka bë domin. E ka Maronin, do do ta nxjerr vokalin nesër, e ka Aronin, e ka marr me e çu në Dubai Aronin, me e çu Aronin në Dubai për me Po, mos gjujt e- ke Violin, ndërkohë që atë buk me ke Violin. Po di Edhe mos e- kujto ai kari Ore, se na do ka ta çu doj dhe ke Violi, video, ta o doj shok, me ngjë mu këtu. I tash. di ke Violi këto të shift ke Violi Sami- rëp. Sami na ka çu dhe video tek Levi të dal nga dyqani me me çanta të ble bukën e gjitha, po lënë atë lekën. Po është i pabes mër burr. Gjitha i o vlla. din. Po Po o ngjë vlla këtu. ke Violin ai ka fut në burg dhe Alex Po, Vishën. o kozak, i minut, lutem, i vesh një sekondë. O Sami Dubai, ngjë mu çfarë po të them. Hine këtu na shave me rëp. Ngjë mirë çfarë po të them. 5000 Po ja veta shifshim këtu. rëp të dy. Prit një sekondë, Edhe lutem. këta që janë këtu ja shifshin rëp. Ma e mend çfarë po të thotë El Parubi ty. O kam me të shahun ty në fytyrë, ose do jemi shon për gjithë jetën. Ma e mend çfarë po të them. O kam me të shahun ty në fytyrë, ose unë nuk do jetoj. Këtë ma e mend nga unë. O ja shi rëp Semi Dubai dhe pillit të rëpve Dubai. Ja shi racën ku e ka? Me që na shajti, ti shim rëp mu më pill, se ti je mësu me u sha me rëp. Ua, i ka të shifsha racën, s'ke turp, pill rëp shburr. Po të sha mileti me rëp të vje këtu, ik se të shiva rëp, motër shim. Një mo ke ti, ti një mo në njonën dhe në njonën që një mo me gof.